Mirdita, sot po bëj patëllxhane të mbushura. Ima mbaj altisi që i thomi në Shqipëri dhe patëllxhane të mbushura si që themi në fshat. Po filloj me skuqjen. Po hedh vaj në tigan. E lëm vajin qik sa të skuqet, të marrin qik të nxehtë dhe të fillojmë hedhim qepën. Filloj me qepën si fillim. I hedh pak kripjetës. Nuk është nevoja të skuqen shumë, se këto do bëhen dhe në furrë të sobës. Shtojmë spec të kuqe dhe spec jeshile, ose mund të shtoni një spec, qartë lloj spece të keni, të kuqe, jeshile, i kisha gjysma dhe i shtoj. Shtoj vajin pra. Vaj duan, se nuk kanë një. Në dyrë do patëllxhani do shumë. I vë kapaku dhe i lë një 5 minuta. Tashi po i hedh mishin e grirë. Mishin e grirë e shpëlaj një qik, se ka lëshuar gjak dhe nuk e vë dot në gjelpa, se po se shpëlava një qik. E mbaj kështu dhe pak sa ti i ki gjaku. I hedh mishin e grirë. E hap me dorë që mos të bëhet mishi kokulla, të bëhet si mish me makarona kur bëjnë, si kima. I shoj hudra, 4-5 telpa hudrave të grira hollë. Patëllxhanit i shkon shumë hudra. I shoj dhe majdanozin. I hedh rigon. Rigoni i shkon shumë, patëllxhanit shumë, i jep shumë shije. Dhe piper të zi. I shtoj dhe sal domate. Vjen e rigonit, e piperit. I hedh pak ujë. Dhe do të lënë qik sa të zije salca, sa të mpikset. I bë kapaku dhe do presim 5 minuta. Sa të bëhet salca, unë po bëj patëllxhanet gati. I pres patëllxhanit dhe ja heq mesin. Dhe i hedh pak vaj.
I lije me pak vaj, që mos të nxihen, sa të bëhet harçi. Dhe i bën tepsi. Kështu vazhdoj me të 3 patëllxhanet. Salcën do të lëm akoma pak, sa të mpikset akoma se ka ujë. Të ngjilet salca me vajin e saj. Do i presim dhe një 5 minuta salca. Salca është gati, është pikë në masën që duhet, tash do filloj me mbushjen. E mbyll sobën krejt. Dhe filloj me mbushjen. Kështu duhet jetë salca, ka qenë piksur. Mbushje të fundit. Këtu hedh pak ujë. Tek salca që te tiganin. E shplaj pak që t'ja hedh tavës. Këtu kam mesin e patëllxhanëve që kam heq, nuk i hedh. I hedhen përmes tavës. I pres rripat holl. Bëhen shumë të mira, është zëmër e patëllxhanit. Këtu kam dhe pak patate. I shtoj dhe patatet në përmes kështu. Dhe del një tavë mrekullueshme. Një 3-4 kokra patate, të prena në feta. Janë gjëra që shkojnë me njëra tjetrën. I hedh pak krip patateve. Jo hedh lëngu përsipër. Furrin e kam bërë me 200 gradë. Është i gatshëm. E largojmë dhe këtë. Dhe tash i patëllxhanëve vur nga pak djathë përsipër. Nuk i hedh shumë krip, me që hedh djathi, nuk i hedh shumë krip harxhit kur e bëj. E kontrolloj që të mos ketë krip shumë. Të mos thajt, u bëj edhe nga një flet përsipër kështu me domate. I shtoj prapë përsipër në çik rigon. Rigoni më pëlqen shumë te patëllxhanet. E shtoj rigonin gjithandeja. I shtoj edhe pak ujë se do ziejnë të gjitha bashk. Për ujë dhe e kontrollojmë gjatë pjekjes, e kontrollojmë. I shtoj vaj. Po e mështir me letër që është ngjitse. E kam fut pak në ujë që të mos rri përpjet, po të futet patëllxhani kështu rreth e qartë e psisë. E mbështjell dhe me alumino karton. E vëm në furrë për 3 çerek ore. Kjo është tava me patëllxhane,
Dhe një patëllxhanë që mund ta hash në dimër, në behar, është një gjë, mund ta shoqërosh me një sallat, mund ta shoqërosh me tarator, me kos, shkon shumë. Kjo është tava. Ju falenderoj për shikimin, ju uroj shëndet dhe një ditë të mbarë.